Dakor, nuk është se futbolli luhet me 11, domethënë dhe luhet dhe fizikisht, nuk është se luhet vetëm me emra dhe mendërisht. Luhet në fushë pra. Ata po kthehemi prapë te Argentina, e kanë gjatësi mesatare 1.85 për shembull, se unë i pash me radh. Gjatësia mesatare po themi është lart kundërshtarët. Shumë të lartë. Ju po e pat, nuk Argentina gabimet e saj ishte duhet bënte gol me cross, me kokë. Ata janë shumë shat lart. S'mundi bësh gol me kokë një Messi 1.72 me një futbollist të Arabisë Saudite 1.90. Megjithëse goditi dy herë Messi me kokë, por kjo që doja të thoja që është vetëm fillimi dhe mbetet për të parë, nëse do jetë vërtet kjo arsye që ekipet e mëdha në vlerësojnë të voglat apo është thjesht janë thjesht elementë ndeshjeve që dhe mund të ndodhin. E kalon Polonia, e kalon Arabinë Saudite. Edhe pse Arabia bëri ndeshje shumë mirë sot. Me Argentina është në pozita të vështira. Por mos harrojmë që Lewandowski sot kishte Morenon. Kishte një mbrojtës shumë mirë, një mbrojtës Hector Morenon që i shkaktoi edhe penaltin që kishte përpara dhe nuk e bllokoi domethënë. Dhe curia e lojës ishte në favor të Meksikës me 60% mbajtjes topit. 60 me 40, domethënë mbash topin 60%, domethënë që ke një ekip voluminoz, ke një ekip mirë.